motrat tona dhe nënat tona, edhe pastaj sikur se nuk ka ndodhur asgjë në xhirin e prej burgut, edhe nuk u shkon mendja të kërkojnë as minimumi falje. Ne kërkojmë patjetër dinitet, mbrojtjen e këtij digniteti ton kombëtar. Muslimanët shqiptarë nuk janë terroristë islamik. Muslimanët shqiptarë janë shqiptarë të besimit musliman. Ju bëj thirrje të gjithë liderëve të komiteteve fetare shqiptare të mbrojnë dinitetin e komitetit musliman. Jo vetëm liderëve të komitetit musliman, po ju bëj thirrje edhe katolikëve, edhe ortodoksëve, edhe bektashinëve, edhe unxhillorëve, edhe hebrejve të Shqipërisë. Ju bëj thirrje ta mbrojnë dinitetin e komitetit musliman sepse po mbrojnë dinitetin njerëzor. Pikë së pari. Shqiptarët nuk janë kriminal lufte. Shqiptarët janë njerëz që mbrojnë drejtat e tyre, pragun e tyre shtëpisë. Në territorët e tyre etnike, ta mbrojnë vërtetën këtë lloj vërtete, që shqiptarët janë njerëz pacës, janë njerëz që kanë rrënjët e tyre shekullore mira vjeçare e jetojnë ato troje që ka herë, që ka që mira vite. Tu nuk flet vetëm zëri i gjithë neve këtu, tu flet zëri një komi, zëri i vetdijes tonë humane dhe kombëtare. Shqiptarët nuk janë terroristë. Shqiptarët janë njerëz normal, besimtar, musliman, katolik, ortodoks, unxhillor, bektashi, po janë besimtar në Zot. Nuk besojnë në terrorizëm, po besojnë në Zot. Faleminderit. Le dëgjoj sot po ta mbaj.